Energji. Po energji kam una, mu energjitë nuk më shterojnë ndonjëherë. Se që kishte morë ca Edhe e fuqia të rëndësishme është që kam energji pozitive. Kishte morë ca milkshake-a. Do proteini. Kreatina. I përdor dhe mali A do proteina s'do? Unë thash, Atëherë, ideja unë kjo. vetë e pi. A do në proteina Unë për s'është shtim se më qef. peshe. Unë e zërë Edhe larg. mali Po, përdor. po Edhe deshe. është ndihmesë për ushqimin. Domethënë, kur ti se ke mundësi me Vitamina. hëngër ushqimin e pastër, se ideja është që ti ta hash ushqimin, proteinën e pastër. Ta hash filetën e pulës, ta hash mishin e kuq deri diku. Po. Faktikisht do të më bëj analizë që varet çka kërkon trupi jot, çka kërkon muskuli. gjatë, Se ka Ne e sheve sade. E di, Sheva, ai e po, di. ai po pret të ma thosh ti. Jo, faktikisht pres ma thosh ti valla. Unë betimin. Çka ka thënë? Kush? Minut 2. Po s'ta them do se po ta thash ta hajdu në kartoni kuq. Jo, a, ka thënë një info? A, ashtu ja, ashtu ja. Po. Po ka thënë ashtu ja. Po ta shumë po them. Po mirë. Ja, Po. ashtu s'bëhet. Po mirë. Si ta them unë ty? Jo, ashtu s'nervjot. Jo, me që e doje. Jo, mo pa, valla na sqaron ose i thot, i them çka ka thënë minut 2, i them çka ka thënë minut 2. Jo, jo, nuk them unë, ta them unë, ta thot ai. Po pra, Se ai e ka hëngër. Nuk e kam hëngër unë. E ke parasysh? Po Presion më bak. ç'kishe që i thu se Naldos ashtu. Më pyeti më. Më pyeti o vlla, çka ka ndodhur? A të një gjë ti? Uj. Po Bire, isha këtu, Ja po. ma kesin. pa të një gjë ti që ç'a thot? Po le mor atë ç'pun kam unë me atë më. A, s'ke punë ti me atë? Po çfarë pune kam unë me Mateo, në vlla? Po hipnotizu si Po, keq. po, Ja, po Mateo ç'a punë ka me ty? E ke marrë vesh? Te përgjigje. Po ku dëgjon çfarë pune ka Mateo? Po dëgjoj pra ç'a tha. Ndajm krevatin, në vlla. Dëgjoj pra ç'a tha. Te përgjigje. Po me krevatin e ndani nga halli, se ndani se Po, keni vlla, qejf me një një pyetje bashkë. ka- Po ti ke qejf të rish bashkë me dikë tjetër. Tani pyetja ime është Unë? këtu. Po. Po qejfet e mia i dini se ku ish ku janë apo? Qejfet e mia, Po. qepët. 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 Tani pyetja ime është këtu, pse pyet Stenaldo, se di çka ka, se ja prishi Kristi. Ti. Unë e pyeta. Po ti po se këtu ishe. Ai më pyeti mua. re. Ç'a të tha? Qa ndodhi atje me Kristin? Ç'a i the ti? Po ku e di unë se isha në gjumë. A, qa je ti, a. A, mër dallavere mashtrus, a. Okej. A, Te e kështë seriozisht, dallavere dhe mashtrus. E pra. E pra. E pra. Në.